Aksioni ndërmarr 6 muaj më parë nga Bashkia e Florës për largimin e kioskave mund të quhet pandrojtje e dështuar. Mbi 60 kioska numërohen në bulevardin Skelu i ftohtë, të cilat ofrojnë produkte të ndryshme dhe kryen aktivitetin e tyre tregtar të pashqetësuar nga askush. Aksioni i dështuar i policisë bashkiake Florë kishte si qëllim heqjen e tyre dhe lirimin e hapësirave publike, të cilat do të vendoseshin në dispozicion të qytetarëve apo turistëve. Por kjo gjë jo vetëm që nuk ndodhi, por përkundrazi nuk po respektohen të paktën distanca që këto kioska duhet të kenë nga njëra tjetra. Vendimi i marrë nga ana e bashkisë Florë shoqërua me reagimin e pronarëve të kioskave, të cilët jo vetëm kundërshtuan forcat e policisë, por edhe protestuan para zyrës së deputetëve të tyre, një herësi te kryeministri të vendit Edi Rama. Në një kohë kur Vlora u pastrua nga ndërtimet pa leje, kioskat vijojnë ende të zaptojnë trotuaret. Dy ditë më parë ky qytet çeli zyrtarisht sezonin turistik, por që në fakt duket se për këtë herë nuk pretendohet shumë. Kjo edhe për imazhin aspakt të ishim që ofron sot Vlora. Infrastruktura e çal dhe e dëmtuar, mungesa e zyrave të informacionit për turistët, hartat e paazhurnuara prej vitesh i lënë ata në mungesë të plotë orientimit. Probleme këto të cilat u shoqëruan edhe me praktikën nga drejtuesit kryesor të pushtetit vendor gjatë ditës që Vlora çeli sezonin turistik.